Tim. Unë e punoj për qatë punë. Që paret për flokë kur i dho, s'më dhiman. A den mo premie, fenerem, veç me mi bo mirë, jo atë me mi qu si dhi. Edhe, po që kam dhimën paret, më dhimën. Jo, seriozisht, se më dhimën shumë, shumë e kam këtë problem. Mos mi Unë jam e vetëdijshme që i kam qëto ma të Dafina ka shkurta. shprehje shumë popullore. Unë jam që, unë, në momentin që më dalë media, kom thonë që veç me termin popullor, Patjetër, që me më kuptu, patjetër. edhe ai që jeton atje në mal. E, doshta me thonë, paret më dhimen për grem. Për grem. E paret edhe me çmime jeni on fire. Pe kallni. Mos Një na grem racionike me ata, ja. Edhe unë, s'kisha dosh me rashti kejt me një kategori. Që kjo Amo është lloji i gjykimit. Po. Që edhe kjo është, i Çmimet. kena lloj-lloj gjykimesh. Edhe 20 euro shumë është për një make-up 2 orë që e E man. jo, më janë kesh 20 euro, S'u kur Dafin gjë. nuk është shumë shtrajt. Që për shkak nuk ka, jo vëlla boll. Veç produktet që ai blejnë Po, janë se kur miq me vjen 20 aty, euro. thotë.